Ideja se marveshja për shitjen e avionve ushtarak Rafale nga autoritetet franceze dhe presidenti Emmanuel Macron do të afroj Serbin me bashkimin e Europian është një iluzion. Kështu ka vlerësuar për zërin e Amerikës Florent Marsiak, bashkëpunëtor institutit francez për mardhënje ndërkomtare. A gjithashtu shpresë është gabim që Franca dhe Unioni Europian besojnë ende se Serbia është me të vërtetë përkushtuar në rrugën europiane, vetëm sepse ajo po i shet municion Ukrainës për luftën me Rusin. Gjë që autoritetet në Beograd nuk e kanë konfirmuar zyrtarisht dhe në të njëjtën kohë refuzon të vendosë sanksione ndaj Moskës. Marsiak gjithashtu vuri në duke atë që ai e quajti kontradikt në atë që Franca dhe BE-ja flasin për demokracinë dhe stabilitetin në rajon, ndërsa në të njëjtën kohë refuzojnë të njohin problemet e brendshme me të cilat përballet shoqëria serbe, protestat për zgjedhjet, projektin e minierës litiumit, si dhe tensionet në veri të Kosovës. Sipas qëllimi vizitës së Macron në Serbi ishte promovimi mbi të gjitha i interesave ekonomike të Francës. Ka një mospërputhje të qartë dhe zhgënjim të madh kur bëhet fjalë për mënyrën se si presidenti Emmanuel Macron po merret me Serbinë. Angazhimi Francës dhe presidentit francez është pothuajse ekskluzivisht në nivel ndërqeveritar me presidentin Vučić, dhe kjo për çështjet ekonomike. Kur bëhet fjalë për demokracinë dhe stabilitetin në rajon, si dhe dhënjet me Kosovën, Franca nuk është as e gatshme të dëgjojë apo të mbështesë aktorët përparimtar në Serbi, të cilët po protestojnë në rrugë duke u përpjekur të sjellin ndryshime. Franca flet vetëm me Vučićin. Është zhgënjyese sepse duhet demokracia dhe ajo që po bën Franca është promovimi i Serbisë së Vučićit. Është e njëjta gjë me Ungarinë dhe Viktor Orban, megjithëse Macron e kundërshton atë, por në realitet mos kritikimi i regjimit të Vučićit vetëm sa i jep ati legitimitet, deklaroi Marsiak. Beogradi po përdor veriun e Kosovës për destabilizim dhe për të friksuar perëndimin, duke shantazhuar. Beogradi është i kënaqur me status quo në Kosovë, sepse nuk dëshiron njoje. Franca dhe Gjermania, në vend që të merren me rrënjët e problemit, që është regjimi në Beograd, zgjodhin të bëjnë presion në pjesën më të dobët, që është Prishtina, e cila është ende nën sanksione, ndërsa Serbia jo. Kështu ka deklaruar Florent Marsiak, bashkëpunëtor i Institutit Francez për Mardhënjet Ndërkombëtare. Por sipas tij edhe Prishtina nuk po sillet në mënyrë perfekte, por gjithashtu po mungon ekuilibri mes mënyrës se si trajtohen palët në këtë dialog. Por problemi është se deri tani ka patur vetëm negociata teknike, jo se cili do të jetë qëllimi përfundimtar i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe për sa kohë që ne nuk flasim për këtë qëllim, që është njëja de facto e Kosovës, ne do të dështojmë. Franca ka deklaruar se është e zhgënjur nga vonesat në zbatimin e marrëveshjes. Dialogu është bllokuar plotësisht, nuk ka asnjë mënyrë të lehtë për ta rifilluar atë, nëse nuk vendosim sërish kauzën politike në vend të parë, dhe pastaj në dialog të vazhdojmë të kemi një sër marrëveshjesh teknike mbi tavolinën e bisedimeve. Por kjo nuk do të na çojë askund. Kjo nuk është në favor të stabilitetit të rajonal, deklaroi Florent Marsiak. Ish diplomati serb Zoran Milivojević tha se qetësimi i situatës në Kosovë mund të ndikohet nga qendrat e pushtetit, të cilat janë të vetmet me mekanizma për të vepruar ndaj autoriteteve në Prishtinë. Mungesa e masave konfirmon tezën se ata në perëndim e mbështesin këtë lloj politike dhe prandaj nuk ndërmarrin masa konkrete. Mendoj se kjo çon në përshkallëzim të mëtejshëm të situatës, pra po shkojmë në një situatë që është e vështirë të kontrollohet dhe që pastaj do të jetë e vështirë të kthehet në gjendje normale dhe dialogu të ri për të rihet, deklaroi Milivojević. Ai theksoi gjithashtu se deeskalimi nuk është i mundur pa dialog dhe se mungesa e masave ndaj Prishtinës zyrtare do të thotë se Albin Kurti ka mbështetje për politikën që po zbaton. Kurse kryetari i Komisionit për Mbrojtje dhe Punë të Brendshme në Kuvendin Serb Milovan Drequn tha se në popullin serb në veri të Kosovës ka tension dhe pasiguri të madhe, dhe se nuk e din se çfarë lëvizjesh do të bëj Kurti në periudhën e ardhshme. Ai shtoi se sjellja e KFOR-it tregon se ata vlerësojnë se ekziston në rreziku incidenteve dhe konflikteve, dhe se zhvillime të tilla të mundshme duhet të parandalohen. Kam frikë se të gjitha lëvizjet e Albin Kurtit kanë për qëllim provokimin e incidenteve dhe reagimin e popullit serb, të cilin ai më vonë mund ta përdorë si justifikim për përdorur force dhe më të madhe dhe më brutale, potencoi Drequn.
Kolumnisti i njohur serb Nenad Kulaçin ka shkruar se për të qëndruar në pushtet, presidenti serb Aleksandar Vučić po prapralla se duan ta vrasin. Ai kërkon dhe po gërmon me duar e me këmbë të jetë në pushtet për më shumë se 12 vjet. Serbia kur nuk ka patur dikë në pushtet që ta ankoj dhe të blende dashurinë e nënshtetësve të saj sa do donte Aleksandar Vučić. Sa herë që ka kriza i vajton se dikush do që ta vras dhe se disa të tjerë jashtë vendit pra në perëndim duan ta heqin nga pushteti. Sipas Vučićit, ata po investojnë miliarda për ta rrëzuar, por ai vetë e di që nuk do të qëndronte asnjë sekond në pushtet, nëse vërtet do të donin ta rrëzonin. Ata në perëndim nuk janë aq budallënj që të heqin dikë si Vučić, që ju aplocon çdo dëshirë, nga më e vogla te më e madhja, ka shkruar Kulaçin. Duke folur për vizitën e presidentit francez në Beograd, kolumnisti u shpreh se Macron nuk tha asnjë fjalë për demokracinë. Njerëzit panë vetëm puthje pasionante mes dy presidentëve. Ka shpotitur Kulaçin duke shtuar se presidenti dhe partnerët e tij ndoshta nuk janë as të dishëm për mendjemadhësinë me të cilin ata po poshtrojnë vendin e tyre dhe institucionet. Nëse do të ishim një vend serioz, dikush do të duhet të arrestojë për idenë e vrasjes së presidentit, ose prokuroria do të duhet ta turpëronte publikisht Vučićin dhe të hidhte poshtë të gjithë historinë me vrasje, si një spin të pist politik të pa denjë për çdo vend normal. Ka theksuar Kulaçin duke akuzuar prokurorin si vegël të pushtetit të Vučićit. Nëse do të ishte ndryshe, ata do të duhet ta kishin arrestuar me kohë dhe ta çonin në burg Milan Radojčićin për sulmin në Banjsk, si dhe shumë vepra të tjera kriminale. Vučić nuk zgjedh mjetet dhe nuk ka asgjë që do ta shkelte për të bler dashurinë dhe simpatinë e popullit të tij. Ajo për të cilin ai po ndërgjegjësohet ngadalë është se fundi i mbretërimit të tij po afrohet avashme dhe me siguri. Dhe dita kur kjo do të ndodhë nuk është e largët, ka potencuar në shkrimin e tij kolumnisti serb Nenad Kulaçin. Analisti Visari Meri beson se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka patur ndërmend të hapë realisht urën e Ibër, por vetëm ta ngrinte këtë çështje si temë. I Meri kujtoi rolin e KFOR-it, misionit paqëruajtës në Kosovë, mandati i cilit buron nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve Bashkuara përmes rezolutës 1244, dhe theksoi se mandati i KFOR-it mbetet i fortë dhe i vlefshëm. Ai shtoi se është haruar që KFOR-i ka mandatin më të fuqishëm në Kosovë. Ne nuk duhet të harojmë që KFOR ka një mandat, i cili është pika e vetme me të cilin u pajtua e gjithë bota, dhe ai mandat erdhi nga Këshilli i Sigurimit, deklaroi Meri, sipas të cilit KFOR nuk është prezant për të lehtësuar ndonjë marrëveshje jashtë kornizës së përcaktuar, dhe ka shtuar se besimi i Albin Kurtit se deklarata për hapjen e urës do ta ndryshonte situatën në teren, pasqyron naivitetin e tij. Në një skenar më ekstrem, sipas i Merit, nëse Kurti do të mendonte vërtet të hapte urën pa u përballur me një mision paqëruajtës, kjo nuk e bën atë vetëm naiv, por dhe të rezik. Nëse ai ka menduar dhe besuar se me 2-3 deklarata publike se si urat i bashkojnë njerëzit mund të ndryshonte mendimin e KFOR-it, kjo e bën atë edhe më naiv. Nëse ai vërtet ka menduar se do kundërshtonte KFOR-in dhe do ta hapte urën, kjo e bën në mos vetëm naiv, por dhe të rrezikshëm, theksoi analisti Visari Meri, i cili në këtë kontekst u shpreh se argumenti më i fortë mbetet se qëllimi i vërtet i Kurtit nuk ishte hapja e urës, por hapja e çështjes si temë. Nga ana tjetër, analisti Imer Mushkolaj shprehu skepticizëm për hapjen e menjëhershme të urës, duke sugjeruar se kjo nuk ka gjasa të ndodhë në një të ardhme të afërt. Sipas tij, kryeministri Albin Kurti po e shfrytëzon hapjen e urës në Ibër për përfitime elektorale. Ura nuk do hapet, por Kurti do ta përdorë si justifikim për përfitime elektorale. Nuk besoj se do të hapet, të paktën jo shpejt, theksoi Mushkolaj. Nenad Çanak, ish-kryetari i Lidhjes Social-Demokrate të Vojvodinës, nëpërmjet një postimi në platformën X ka thënë se kryeministri kosovar Albin Kurti duhet i kushtojë vëmendje të veçantë veriut të Kosovës, pas disa informacioneve nga Serbia se në rajonin e Sandžakut janë duke u ndërtuar shtëpi e banesa për serbët e Kosovës. Kurti ushtron 100% të pushtetit, prandaj ka përgjegjësi për të gjithë qytetarët e Kosovës, pa dallim nacionaliteti apo feje. Paralajmërimi
urmërimi që i kemi dërguar obligon autoritetet në Kosovë që të kenë kujdes të veçantë për veriun, ka shkruar Çanak. Dy ditë më parë, ekzekutivi kosovar njoftoi se Albin Kurti ka pritur në takim Çanakun, i cili ka qenë i shoqëruar dhe nga kryetaria e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ku është diskutuar rreth planeve të Serbisë për serbët e Kosovës, të cilët janë shumicë në pjesën veriore. Në një komunikat të lëshuar me një shtator, Shërbimi Përshtyp ka njoftuar se Kurtit i është përcjell informacion se Serbia po planifikon zhvendosjen e serbëve të Kosovës, posaçërisht atyre në veri të vendit, në Sandžak, ndërsa shteti serb ka filluar ndërtimin e shtëpive dhe banesave në këtë rajon. Marveshja mes Francës dhe Serbisë për blerjen e 12 avionëve të rinj ushtarak shumë funksional Rafale për 2.7 miliard euro përmban një klauzol për transferimin e avionëve MiG-29 në Francë, pas së cilës ata do të dërgohen në Ukrainë. Kështu ka deklaruar nën kryetari i Dumas dhoma e ulët e parlamentit rus. Gjuetarët rus të qiellit do të dorëzojnë francezëve në muajin dhjetor. Është e qartë se këta avion do të shkojnë më pas në Ukrainë. Ka tashmë është informuar për këtë pikë të marrëveshjes, ka shkruar deputetja Elena Vladimirovna Panina, duke shtuar se nuk ka gjasa që Serbia të ketë leje nga autoritetet ruse për këtë. Sipas të dhënave të disponueshme publikisht, Serbia ka në shërbim aktiv 14 avion luftarak MiG-29 dhe Panina pretendon se po përgatitet transferimi i 36 avionve. Nuk dihet se sa avion jo aktiv MiG-29 ka në depo Serbia. Certifikimi përdoruesit fundor në transakcionet e armëve duhet jetë lejues, jo i bazuar në njoftime. Sidoqoftë, praktika tregon se nuk ka kuptim të mbështetemi në normat ligjore në tregtin e armëve në Rusi. Nëse perëndimi ka nevojë për to, ata do t'i marrin më njëherë, ka pretenduar Panina. Kjo nuk është hera e parë që armët serbe i dorëzojnë Kievit. Ukraina mori municion në vlerë 800 milion euro nga Serbia, përmes një ndërmjetësuesi. Shtrohet pyetja pse ne vazhdojmë t'i shesim armë një prej vëllezërve tan, duke rrezikuar që ata të na qellojnë më vonë pas shpine, deklaroi politikani ruse.